Në elimin në një zhvillim tjetër që vjen ka Kosova një sul me lazerin dhe pilotit të helikopterit të K4 i dyshojt këtë ndodhur dje. Mediat raportojnë se bazuar në dyshimet e para, dikush ka kryer. Sul duke ja vendosur lazerin pilotit të helikopterit gjatë të kryerjes së dhe tyru. Si pas të raportimi, akoma nuk dihet nëse është zbuluar ose jo personi dyshuar në të rast dhe cilat janë rethanat e tjera të njëjarjes. Një sul me laser ndaj pilot të helikopterit të kej forë dushojt të ketë ndodhur ditë në djeshme, media raporton pra se bazuar në dushimet të par, dikush ka kryer këtë sul, si pas këti raportimi, akoma nuk djetë nëse është zbuluar pra dhe personi përgjegjës për këtë një gjarje, cila natyrisht që do të gjeje jehon bëjt e ditur se në konsultime prokurorin e shtetit ka një sëretimet në drejtim të veprës penale, rezikimi personave në mbrojtje në ndërkomtare.